Çdo që lëviz, pa lëvizje nuk ka ndërtim. Pa ndërtim nuk ka progres. Pa progres nuk ishe me qenë këtu. Prej këtu lartë, gjërat lëvizin më shpejt. Çdo jetë është e veçantë dhe meriton që shtigjet e vështira t'i shëndrojnë në rrugë të lehta. T'i hapën dyert që tregojnë se armi është këtu. Ëndrat të mos i mbesin vetëm në letër. Çdo gjë bashkohet. Vendet ku nuk ndodh asgjë, me vendet ku ndodh gjithçka. Gjërat e vogla me ato të mëdha. Njerëzit me njerëz, njerëzit me dijen, njerëzit me yjet, e gjithçka ndriçon. Ne kemi kuptuar se kur jemi bashk, themelet janë më të forta. Altrade Holding.